Këta djem dhe vajza dhe ne së bashku kemi zgjedhur të luftojmë, kemi zgjedhur të qëndrojmë në këto të vërteta, sepse këto janë të vërtetat më të hidhura që kanë përjetuar shqiptarët, po janë të vërteta të hidhura edhe për Europën. Kështu që i parë në këtë kontekst, ky libër merr vlera të jashtëzakonshme. Ky libër i hartuar nga shqiptarë, nga intelektualë të shquar, që jetojnë në vende të lira, ka një avantazh shumë të madh në analizën e tij, në fjalorin e tij, në paraqitjen e tij. Vërtet, mund të thotë dikush se është propagandë. Është gjithçka e bazuar në të vërteta. Është në të vërtetë është autopsia, autopsia e këtij regjimi 12 vjeçar që shkatërroi materien tonë kombëtare më shumë se çdo luftë, më shumë se çdo pushtues, më shumë se çdo diktaturë e mëparshme. Më parë theksova se këto dy libra janë të një rëndësie thelbësore për të kuptuar programin e Partisë Demokratike të Shqipërisë Madhështore, për t'u frymëzuar, për t'u frymëzuar në këtë program, se me të vërtetë është programi më i jashtëzakonshëm që është paraqitur ndonjëherë.